Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, shpalosi programin me banorët e lagjes 5 në qytet, duke vendosur theksin tek një model ndryshe që do të shlirojë qytetin pas 21 qershorit. Duma tha se sot qytetarët janë të papunë, sepse punojnë vetëm 5 miq të kryebashkiakut që kanë marrë peng qytetin. Po ashtu, Duma tha se shërbimet dhe investimet publike janë vendosur vetëm në interesa private. Rrugët elektorale janë shpërdorim dhe dëm i plotit taksave. Kur nesër pas nesër, juve të vendoseni përballë meje, kur ke vendosur një palë standarde, dini se qartë më thoni qëfar nuk kam bajtur. Dhe të gjitha këto standarde janë qarta për të kërkuar llogari. Ti ke ndalu gjoja ndërtimet se donë me shita ato 4.000 apartamente që s'të shiten, po nuk të shiten, zotri, se ke po qytetin e varfër. Po e bone qytetin e varfër, po bore plajin me uj me botë. Po nuk të shiten. Është bëri varfër qytetin. Edhe deri dje e kishte me ligj të vendimit vetë 60-40 plajin, 60 privat gjoja dhe 40 publik. Në fakt në realitet është 97 privat, nuk diskutohet fare. Por mendoni që kur e kishte ashtu dhe çfarë po bënte, 2 net përpara në mbledhjen e fundit këshillit ka miratuar 80 privat, 20 publik, ai që del dhe thot atje që do keni plazhin publik, miraton 80 privat, 20 publik. Dhe do ta shlirojmë qytetin nga banda e 5-ve, cilët e kanë marrë penga dhe në punësim. Sepse kjo ka shkaktuar që vetëm 5 veta punojnë në atë cilësi që punojnë. Kjo ka shkaktu që ujësielësin vend që të vejtë tupat shtronë rrugë elektorale. Kjo ka shkaktu që ca njerës të kënë të drejtën të bëjnë edhe sfinksin dhe të quajnë vepër madhështore, sepse dikuj duhet i shiten paladet. Kjo ka shkaktu gjitha këto, dhe njerës i sot janë papunë. Kandidatja demokrate u shprehe se do të ulë taksat e do të hapë 15.000 vende pune. Shalë të fitojmë se në kalo pa pune. 15.000 vende pune. Çdo familje dursake do ketë një të punësuar, është finishi i mandatit tim në këtë situatë që është qytetin varfëri. Duhet ulim maksimalisht taksat. 30% do t'i ulë sa mi lejon ligjin kufirin minimal për gjitha bizneset. Po ashtu, kandidatja demokrate Grida Duma theksoj se do të zgjidh problemin e kanalizimeve dhe të ujë të pishëm, do t'investoj në bujësi e do të zhvilloj pjesën veriore të territorit të bashkisë me anë të një konkursi ndërkombëtar. Nga ujësielësi, tek analizimet, tek ndërtimi tre tregjeve rajonal të mdhajet produktit bujësor, subvencionin për bujësi, jo kush investon 1 milion euro, po do investoj unë 30% projekteve bujësore, do të ndërtojmë absolutisht zonën më të bukur të plajit që do të egzistoj në gjithë Republikën e Shqipërisë, që do të jetë porta e veriut dhe investimeve deri në Kep Trodonit, 100 ditë konkurs ndërkombëtar për të marrë kompanit më të mira, për të shkuar drejt një standardi që nuk është fshehje pas gishtit. As kush mos e gënjehet për një limosh që me një kile miell apo me një kile vaj t'i japin dikujt tjetër, po t'i japin atit që e meriton dhe atë e meriton vetëm kjo.